Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Këngëtarja e muzikës moderne, Dafina Zeqiri është ndër më të preferuaret për vitesh. Ajo ka një prodhim të ri maramëncë në industri, ndërkaq hiti i fundit i saj është Nesti me bashkëpunimin e saj me Janina. Ylli i muzikës nuk dalë së mbajtur i koncerte brenda dhe jashtë vendit, duke gjeneruar kështu shumë të mëdha parash. Së fundmi, në një koncert në Zvicër, Dafinës i është dhuruar një buqet e bukur me lule, gjë e cila ndodh rrallë viteve të fundit në klubet shqiptare. Ajo menjëherë ka pranuar lulet dhe është emocionuar tepër.